Tresi habit me deklaratën e tij për Jacqueline-ën. Reperi Arkimed Lushaj, i njohur me emrin e artit Stresi, ka bërë një deklaratë fort kur shpytur në lidhje me personajet publik dhe me cilën nuk do të martohej. Stresi është përgjigjur se Jacqueline Lekatari është personi me cilën nuk do donte kur të kishte një lidhje dhe as nuk do donte të martohej. Reperi tha gjithashtu se ai nuk do të bëhet kur pjesë e ndonjë Big Brother që do të bëhet në vendin tonë. Kujtojmë që Stresi është fituesi Big Brother VIP Kosova.